Mes ditën e së mërkurës, këshilli bashkiak Durrës do të zhvilloj mbledhjen e radhës nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik. Në rendin e ditës janë përcaktuar 10 projekt-vendime. Konkretisht, 1. Për miratimin e familjeve përfituese të ndihmës ekonomike nga fondi kushtëzuar për blok ndihmën ekonomike deri në 6% dhe fondin nga të ardhurat e bashkisë për muajin shtator. 2. Për miratimin e rregullores për marrëdhëniet e këshillit bashkiak me publikun dhe median. 3. Për vijimin e procedurave të prishjes së detyruar të 4 banesave private të ndodhura në njësinë administrative numër 5. Të gjitha pronë private në zbatim të ekspertizave të thelluara të hartuara nga Instituti i Ndërtimit Tiranë. 4. Për miratimin e listës së familjeve përfituese të subvencionimit të qiras të mbetura të pastreja si pasojë shembjes së banesave në zbatim të vendimit të Këshillit Bashkiak Durrës numër 18. 5. Për disa ndryshime në vendimin e Këshillit Bashkiak numër 647 datë 23/12/2019 për miratimin e buxhetit të Bashkisë Durrës për vitin 2020, si dhe projekt buxhetin afatmesëm të Bashkisë Durrës për vitet 2020-2022. 6. Për miratimin për prishjen e detyruar të godinës 1-katshe që i përket kopshtit Kuçok, që mban numrin 10 të listës së transferimit dhe të godinës 1-katshe që i përket kopshtit me vendodhje në fshatin Rad, që mban numrin 13 të listës së transferimit. Njësia administrative manës që me vendim të Këshillit të Ministrave numër 538 bëjnë pjesë në listën paraprake të pronave të bashkisë manës, për shkak se janë dëmtuar nga fatkeqësia natyrore e datës 26/9/2019. Dhe përbën rrezik shumë të lartë për jetën dhe shëndetin. Për këtë arsye, rekomandohet të demolohen. 7. Mbi miratimin për prishjen e detyruar të ndërtesës së administratës së njësisë administrative Katund i Ri, Bashkia Durrës, për shkak se është dëmtuar nga fatkeqësia natyrore e datës 26/9/2019. 8. Mbi miratimin për prishjen e detyruar të ndërtesës së administratës të njësisë administrative Ishëm, Bashkia Durrës, për shkak se është dëmtuar nga fatkeqësia natyrore e datës 26/9/2019. 9. Mbi miratimin për prishjen e detyruar të godinës 1-katshe, që i përket shkollës së vjetër nëntëvjeçare Riza Shera, Rad, njësia administrative Manës. Dhe së fundmi 10. Për miratimin e një shtese në vendimin e Këshillit Bashkiak numër 468 datë 23/12/2017 për sistemimin e taksave dhe tarifa vendore në qytetin e Durrësit të ndryshuar.